Jam rikthyer me një tjetër të ftuar, një vajzë e re e cila nga një projekt i titulluar U Grow nga Ministria e Sipërmarrjes e ka marrë seriozisht angazhimin e saj në idenë e biznesit që ka paraqitur. Një ide e cila lidhet me trajnimin edhe me punësimin, ndërkaq e angazhuar në përditshmërinë e saj edhe si pedagoge jashtë pranë FSHN-s, ashtu sikurse edhe me punë dhe angazhime të tjera. Për shumë gjëra për të folur sot, por në veçanti për këtë ide e cila e ka përfshirë totalisht edhe po mendon për ta çuar përpara. Marilda, Salla është me ne në studio. Përshëndetje, mirë se vjen në dashur. Përshëndetje. Zohem që jam këtu dhe mirë se u gjeta. Faleminderit e gjitha jona. Një projekt i cili të përfshiu dhe ndërkësht ka bërë ta marrësh totalisht me seriozitet idenë tënde dhe një ide shumë interesante cila lidhet pikërisht me trajnimin dhe me punësimin e të rinjve në veçantë apo nuk e ke perceptuar? Përgjithsisht të rinjve. Për çfarë bëhet fjalë konkretisht? Atëherë, ideja ime e biznesit ka të bëjë me trajnimin dhe punësimin e të rinjve siç edhe përmendëm, një ide e cila ka lindur si nevojë që unë kam vënë re gjatë këtyre kohëve që kam qenë e angazhuar si pedagoge, por jo vetëm edhe si HR në një kompani. Ajo që vija re ishte një ngërç në midis dy strukturave kryesore. E para, kemi të rinjt, studentët, apo profesionistët që sa po dalin në tregun e punës, dhe nga ana tjetër kemi edhe punëdhënësi që nga ana tjetër shohin një lloj problematike në gjendjen e punonjësve dhe në profilin e duhur që ata janë duke kërkuar. Është një lloj ngërçi që e kishe kuptuar edhe nga përvoja jote personale, apo më shumë edhe nga çështja që ti shikoje përgjithsisht në shoqërinë me të rinjt? Fillimisht ka nisur nga ngërçi që unë kam përjetuar fillimisht kur jam futur në tregun e punës, por që më pas bëra re që ishte një problem akoma më i madh, sepse përgjithsisht të rinjt shqiptar e kanë të vështirë të kenë një orientim për karrierën, një orientim që do t'i çonte drejt destinacionit të tyre për punën. Si do të konsistoj konkretisht në motivimin edhe në trajnimin e këtyre të rinjve sa i takon punësimit, Marilda, si ke menduar? Okej, atëherë unë kam menduar që të ndërtoj një platformë. Pra, mos mbetëm vetëm te pjesa e platformës që ti e di çka online e gjitha këto me radhë, por të jetë miksuar, pra hibride, online dhe face to face, ku ne do të japim mundësi të rinjve shqiptar që ata të krijojnë profilin e tyre. Do t'i analizojmë profilin, do t'i ndihmojmë lidhur me disa hallka shumë kyçe në karrierën e tyre, të tipit profilimin, normalisht, të tipit analizë profili se ku ata e gjenin veten. Pjesa e kërkimit për punë, organizimi i profilit të punës të tyre duke hartuar CV-t, letrat e motivimit e me radhë, deri tek gjërat akoma më të rëndësishme si që janë lidhja e kontratave apo negocimi i rrogës, pra në etapën e fundit. Këtu do të përfshihen edhe të trajnime si trajnime për të folurit publik apo internship-e që do të ofrohen nga kompani që do të jenë partnera. Me këtë ide ti more pjesë në projektin me të cilin unë ndava që në fillim të prezantimit U Grow. Si ishte qasja në përgjithësi e ideve të ardhur aty? Kishte ide goxha interesante, më duhet ta pranoj këtë sepse ky faktikisht më duhet ta përmend që është një projekt i cili i dedikohet femrave, 100% femrave sipërmarrëse dhe idetë e vajzave aty ishin realisht për t'u admiruar dhe sillnin risi në disa prej drejtimeve që ata kishin cekur. Si u prit ideja jote? Ideja ime u prit goxha mirë, duhet të them, por që në duke pak ambicioze dhe ndoshta që do duhet shumë punë për të realizuar, por unë e kam marrë realisht shumë seriozisht dhe duaj që ta çoj përpara, duke qenë që përfitimet do të jenë goxha të mëdha për të rinjt dhe në orientimin e tyre. Të rinjt si një depules, nisur nga profili yt personal apo mund ta shikosh për ta zgjeruar edhe më tej, për të mos e lënë vetëm për një trajnim dhe motivim të rinjve, por të shtosh le të themi grup mosha të mbase. Fillimisht ta nisim me të rinjt, pastaj normalisht mund të zgjerohemi edhe me grup mosha të tjera, por ideja është që duhet ai fillimi i orientimit për studentët dhe të rinjt profesionistët, sepse janë ata që kanë më shumë nevojë në fillimet e tyre, se sa po ti futesh në tregun e punës, pastaj do ta kesh edhe më të lehtë që të vazhdosh dhe të gjesh profilin që kërkon. U duk si një ide, po më thoje në fillim, e mahave, pak e vështirë për të vënë në jetë me njëherë, si ishte pritja që të bënë nga të tjerët?
u duk një ide e domosdoshme, duke qenë që duhet kaq për qëllim zgjidhje një ngjyrë shumë të madhe, duke qenë që në shumicën e rasteve kur nuk gjehet ky lloj orientimi në karrierë, kemi shumicën që heq dorë, shikon synon që të shkojë jashtë, emigrimin, apo kemi shumë persona që shkojnë në një punë jashtë profilit dhe kjo sjell paknajsi, stres, por nga ana tjetër kemi edhe anën e kompanive që e kanë shumë vështirë që të gjejnë një punonjës që realisht I përshtatë dhe profilit që po kërkojnë. Kështu që duke pasur parasysh që janë dy kategori shumë decizive, është parë si diçka e madhe që do ketë goxha nevojë për suport, por që mendoj që ta nisim nga diçka shumë e vogël për të bërë diçka më e zgjeruar dhe më e mirë. Okej, dhe më vjen shumë mirë për këtë gjë dhe ta uroj me zemër që të shkojnë gjërat sa më mbar. A ka filluar të ndryshoj pak a shumë për ditëshmëria jote, Marilda, tani që je duke konceptuar një gjë shumë të rëndësishme dhe shumë e vlerë për ty? Po, ka ndryshuar goxha, duke qenë se, si që thash, profilim fillimisht ka qenë mësuesi. Më pas unë fillova të eksperimentoja në fusha të reja, si HR, apo edhe pjesa e trajnimit. Këto më bën të kuptoja se sa të nevojshme janë këto halka që zakonisht njerëzit I shikojnë thjesht si diçka që nevojitet një certifikat dhe ta kemi si diçka pluse me radhë. Kam vënë re se sa impact kanë këto. Unë kam filluar duke eksperimentuar me trajnime dhe evente që I kam organizuar falas, kryesisht për studentët, por edhe më gjërë. Dhe duke pasur parasysh që ka pasur një pjesëmarrje, ka pasur interesim, kjo gjë më ka bërë të ndjem goxha mirë. Më vjen shumë mirë për këtë gjë, uroj shumë suksese në idenë tënde, edhe në të gjitha angazhimet të mëtejshme. Të falenderoj shumë, të uroj shumë suksese me idenë, me projektet e tua, edhe kënaqësi e veçantë që të kishim në studio. Faleminderit shumë, kënaqësia ishte e imja. Shumë faleminderit që më mikpritët. Faleminderit të dashur. Faleminderit të dashur miqë që na keni ndjekur për të riparë sërish bashkë nesër në orën 18:00 të kaloni një pasdite në vazhdim edhe një mbrëmje të këndshme. Miropafshim të gjithëve.